Filimiş de falem deroym Allahum tebareke ve teala. Atı falem deroym preti faliyeden dihme kërkojm. E falem deroym Allahum celle celalu. I cil me i mësoj që të plotësojm 20 ditëshin e parë të këti muaj të madhërishëm. E duke e lutur atë vazhdimisht celle celalu. Që të najmëson që të arim edhe 10 metëshin e fundit të këti muaj, 10 metë shoju vlëzër, në të cilën fshehet nata më e madhe në historinë e njerëzimit, nata në të cilën Allahu Gjellë Gjellalu e zbriti librin më të madhë në historinë e njerëzimit, ajo është nata e kadrit, o ma e dërake ma lejletul kadr, dhe ku e din ti, o robi Allahu, dhe ku e din të Muhamedi dhe shokët e ti, se kush ishte nata e kadrit, Lejletul Kadri khajru min elfi shëhër, nata e kadrit e cila është më me vlerë se njëmi muaj. Allahu Gjelle Gjelalu, në atë madhështore, e zbriti libin e ti madhështor, në përmjet Gjibrilit me lekut të ti madhështor, tek zemra dhe gjoksi njeriut më madhështor, Muhamedi të birit Abdullahit sallallahu aleyhi wa sallam. E falemderojmë Allahun Azze wa Jel, o ju robër të Allahu, ashtu si që falemderoja i vetën e ti në fillimin e librit, atë ditë kur tha, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, falemderime dhe lavdatat i takojnë Allahut Zotit të botrave. E falemderojmë Allahun Azze wa Jel, ashtu si që falemderoja i vetën e ti, atë ditë kur e krijoi qiellin edhe tokën dhe i tha vetës së ti bujare, Elhamdulillah, الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور فلم دريمة تكون أتي إتني كريو إتي يتدتوكا ذا بندوسي رسيرة ذا دريتا فيالا الحمد لله إلا فيالا نفون ذا اللوت نفون ذا بربانورة جنتي فطى الله وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ذا ثيني أفون e banorëve të gjenetit do tjetë falemderimet i takojnë Allahut Zotit të botrave. Po ju robër të Allahut, ne e falemderojmë atë Zot Gjellë Gjellalu në fillimin e hutbes tonë dhe e falemderojmë atë në fundin e punëve tona. A i është pronari falemderimive në qilën e tokë, s'ka kush që meriton të adhurot pos ati. Paqja dhe mëshira e Allahut Azze wa Jel që është të gjitha për zotëriju në bive të Ademit, për bishtarin rrëquës, atët të cilë në zjodhi Allahu Gjellë Gjellalu, simbardës dhe kumtuës, i mesajit të fundi që Allahu i madhkishte për këtë njëzimit, salavatu Rabbina wa salamu alej. Pa që dhe mëshira Allahu qoftë edhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasën rrugën e ti dhe i në ditën e rinjallis. O ju robër të Allahu, sot në këtë khutbë të gjumas, dëshiroj të përkujtoj vetën edhe ju, me një ajet madhështor për ajeteve të Allahu subhanu wa ta'ala. E i gjithë libri Allahu të është madhështor. Thot Allahu subhanu wa ta'ala në këtë ajet, Ja eyyuhan nas, entumul fukarau ila Allah. O ju njërës, ju jeni fukara për Allahu nasë vë gjellë. Me këtë ajet madhështor, Allahu të bareke wa ta'ala i dhejtot edhe besimtarit edhe pa besimtarit, edhe të pasurit edhe të varfërit, edhe fëmis edhe të rriturit, edhe burit edhe gruas, të gjithë dhe pa përjashtim, entumul fukara u ila Allah, ju jeni fukara të ngrat edhe të shkret për Allahu nasë vë gjellë. Dije o ti robi Allahu, se syri it është fukara për Allahu, ndigjimi it është fukara për Allahu, zemra it është e varfër për Allahu, lëvizje që piku tëndë është e varfër për Allah, andaj edhe ka qenë brej lutjeve të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem. Në mëngjes edhe në mëram jeton të, ja Rabbi, wala te kinni ila nëfsi, tërfe të ajinin, wala e kallëmin dharik, o zotimi dashur, të lutë mos më le që të mbështetëm në vetën time, qofë sa një lëvizje e qërpiku të bine dhe më pak se ajo, nga se vëllahi, nëse në linë Allahu Gjelle Gjelalu që të mbështetemi në vetët tona, që ofsa një lëvizje qërbikut bile dhe më pak se ajo vëllahi jemi të shkatru. Edhe jemi oju robër të Allahut, kush është aji cili kujdeset për zemrën ton pos Allahut, kush është aji cili kujdeset për shikimin ton pos Allahut, kush është aji cili kujdeset për ndigjimin ton pos Allahut, kush është ai cili kujdeset për fëmijët ton pos Allahut, kush është ai cili kujdeset për prindërit ton pos Allahut, kush është ai cili kujdeset për diellin pos Allahut, kush është ai cili kujdeset për hanën pos Allahut,
kush është ai i cili kujdeset për qiet edhe për tokën mos Allahu, Allahu la ilaha illa hu, el hayyul qayyum, Allahu është ai vetëm i cili meriton të adhurohet, i gjallë dhe i përjetshëm, ai i cili kujdeset për gjithësinë, atë nuk e kaplon as koti as gjumi. E në fundin e atë ajeti thot Allah, wala ta'khudhuhu sinatun wala nawm, dhe Allahu Gjelle Gjelal nuk e lodhën kujdesi qijeve dhe i tokës. O ju robër të Allahu, wallahi, sa do që t'arish në pushtet, dhe sa do që t'arish në pasuri, dije se ti robë ingratë dhe i shketë për Allahu në asë vëgjel. Andaj, edhe kur dërohet robi që 5 herë në ditë, sa do që të ketë arin nga kjo jetë e kse dunjaje, ti bje në sejde Allahu të bareke vë ta'ala duke thënë Subhanë Rabbi el A'la, i lartësuar që vëzotin i lartë, i lartë në pushtetin e ti, i lartë në mbretërin e ti, i lartë në qenin e ti, zoti arshi të madhë, la ilaha illa hu. O ju robër të Allahut, Allahu Gjelle Gjelalu, në fundin e ati ajeti të cilë e fillum në këtë gjumë a tha, ja e juhën nësë, entumu l-fukarahu ila Allah, wallahu huwa l-ghaniyu l-hamid, Allahu Gjelle Gjelalu është i pasu dhe i pambaru, dhe i vetë falemderuar Gjelle Gjelalu. Me këtë ajet, Allahu Subhanahu wa Ta'ala do nga të rëvën, o ju robër, se Allahu Gjelle Gjelalu nuk është nevojtar për namazin ton, se Allahu nuk është nevojtar për agjerimin ton, se Allahu nuk është nevojtar për zekatin ton, se Allahu Subhanahu wa Ta'ala nuk është nevojtar për haqin, ne imi nevojtar për namazin, ne imi nevojtar për agjerimin, ne imi nevojtar që të nëzirim zekatin e pasuris. Po, ju robër të Allahu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë Allahu Gjelle Gjelalu në një hadith kutsi, ja ibadi, lau anna awalekum, wa akhirekum, wa insekum, wa jinnekum, kanu ala etka kalbi rajulin wahid minkum, azad e dhalike fi mulki shejha, o ju robër i të mi. Dijoni këtjene në zotit të juj Gjelle Gjelalu, o ju robër i të mi. Në qoftë se i pari juj, Ademi a.s. edhe i fundit i juj, njeri u i fundit që do të jetë në këtë dunja, të gjithë njerëzit, edhe të gjithë gjinët, i bëjnë ibadet, Allahut natën edhe ditën, kjo nuk i ashton pushtetin Allahut azze u gjenë. E në të kundër të në Europër të Allahut, dijeni se vëllahi, Allahut të bareke vë tala nuk i bëjnë dëmë mëkate tona, Allahut nuk i bëjnë dëmë imoraliteti njerëzve, Allahut nuk i bëjnë dëmë alkoholi, Allahut azze u gjenë nuk i bëjnë dëmë bijozi, por Allahu Gjelle Gjelalu të ka ndalu alkoholi që të taruon mendjen, Allahu të ka ndalu bijozi që të taruon pasurin, Allahu të ka ndalu imoraliteti që të taruon shëqërin dhe familjet. Andaj erdi njeri një dit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulullah, një vepër nuk mundën tala, ajo është zinaja i dhe imoraliteti. Sahabot radiallahu anhum u shqetësun që ishin në mëxhelis, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, afroju filan, tha o robi Allahut, a kështë pasdash që dikush të bën imoralitet me nanën tënde, dhe tha ja Rasulullah, jo, tha o filan, a kështë pasdash që të bën imoralitet dhe kush me bijën tënde, e me gruan tënde, e me halën edhe me tezen, tha o filan, pa jo me të cilë tje duke bo imoralitet është nana, bija, motra, gruaja, hava, tezi e dikujt. Pra dijeni ju robër të Allahu se nuk i bëjmë dam Allahu me imoralitet. Mirë po Allahu Gjelle Gjelal me i ka ndaluat haram të madhë, me qëllim që ta ruën shëqërin, e ta ruën gjenezën e njerëzimi dhe në ditën e gjikimit. Allahu Subhane wa Teala nuk i bëjmë dam asë në qijilë në tokë. A e dimë ju robër të Allahu të apo nuk e dimë, se Allahu Gjelle Gjelalu ka me lek në qijilë në tokë, numrin e të cilave apo të cileve nuk e di as kush tjetër pos Allahut, që ditë kur Allahu Gjelle Gjelalu i ka kryu, ata qëndrojnë në ruku edhe në sejdë për Allah, e ditë kur të takon Allahu kiametin, do t'i qyjë kokat e tyre për rukuse dhe për sejdë dhe se cila për tyre ka për me thanë, Subhanek, ma abednake, haqqa ibadetik, i lërsuar që pshko Allah, me nuk të madhërua me madhëri që të takon. La ilaha illallah. I lartësuar qofsh o Allah, ne nuk të madhëruam me madhërin që të takon. O ju robër të Allahut, ne jemi nevojtar për rukun, ne jemi nevojtar për sejdën, ne jemi nevojtar për lutjet. Elus Allahu xhallahu ala,
emrat e bukur dhe cilësit e larta që i ka, që të na falë dhe të na mëshiron, edhe na i mundëson që t'i shfrytëzojmë këto dhe të neto ju robër të Allah në ruku dhe në sejdë, dhe në lutje dhe në lezim të Kur'anit, nga se jenë netë madhështore, edhe në dasi që përmendëm fshehit nata e kadrit, e lusë Allah që t'na i mundëson që t'arim natën e kadrit, walhamdulillahi rabbil alamin. O ju robër të Allahut, sa më shumë që njeri ju t'a njih Allahun asë vëgjet, madhërin dhe bukurin e ati subhane, ashtë më shumë dhëtë për ule dhe dhëtë nështërët para ti. Andaj edhe Zoti Gjellë Gjellalu dhëtë në Kur'an, innëma jakshallaha min ibadihi ulema, me të vërtet mësë shumë ti që ja kanë respektin edhe frikën Zotin, jenë ulemaja dhe djetarët. Sa më shumë që njeri ju të lexon, edhe të mëson, dhe se gjësie dhe edhe saj kreaturët të Zoti Gjellë Gjellalu, ashtë më shumë dhëtë ishtohet për ule dhe nështrimi para Allahu. Njerëzit më të ditur që kanë kaluar në historinë e njerëzimit janë pejgamberët e Allahut, ja ku ishte Ibrahimi alayhis salam, baba i njerëzimit, imam i pejgamberëve alayhis salatu wassalam. Pasi që e ndërtoi ndërtesën më madhështore në historinë e njerëzimit, ajo është Qabja, bashkë me djalin e tij Ismailin, ata u porulën para Allahut azza wa jall duke i thënë: "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." O Zoti im, pranoa prej nesh këtë vepër. Allahu Akbar. E ndërtuan Qabën, ndërtesën më madhështore që është ndërtuar ndonjëherë në fillim edhe në fundin e këtij njerëzimit, megjithatë nuk shkuan në përmejëllisë dhe tubime dhe thonë ne jemi ata që ndërtuan. Jo vallahi, nëse nuk ta bën kabull Allahu një vepër së bën do vinë afdata e lavdëruesve. Ai shkoi dhe u porul para Allahut azza wa jall dhe tha: "Rabbana taqabbal minna." O Zot, pranoa prej nesh këtë vepër. E Yunusi alayhi salam, një pejgamber për pejgamberëve të Allahut azza wa jall, kur mbeti ju vëllezër në errësirën e natës, në errësirën e detit, në errësirën e barkut të balenës, ai nuk i tha Allahut azza wa jall: "Ja Rabbi, unë jam pejgamber, e unë kom bo edhe kom vepru edhe kom vepru për dinin tam." Por tha: "La ilaha illa ente subhanek, inni kuntu min adh-dhalimin." I lërësuar që fshu Allah, nuk ka kush që meriton të adhurohet pes në posteje, unë i kumbo padrejtësive të sti. Këta ishi pejgamber të Allahut a.s. të cilët e njohën Allahun azze o gjellë dhe u përullën dhe u nështruan para madhërisa ati gjellë në gjelalu. O ju robër të Allahut, ti këthehemi Allahut azze o gjellë, para se të vjen një ditë ku nuk do bi as mali dhe as fëmija, para se të vjen një ditë e të bohemi pen të vevrave tona në barkun e tokës, e të themi: "Rabbi rji'un, la'alli a'malu salihan fima taraktu." O Zotim, kthem edhe një herë në dunja, që të fal dhire qa për atër tonë. O Zotim, kthem edhe një herë në dunja, të agjeroj një ditë për ty. Kale kella, innaha kelimetun hua kailuha, asë se si nuk ka këthim. Ajo është vetëm një fjalë që njeri ju e thot dhe aji do tjetë në jetën e berzahu dhe në ditën e vogarisë. E lusë Allahu subhanahu teala me emrat e bukur dhe cilësit e larta që i ka që të na falë dhe të na mëshiron. E lusë Allahu gjellewala që të na ishton dijen edhe imanin. E lusë Allahu subhanahu teala që të bën kenar islamin dhe muslimanit.